Një mëngjesi. Faleminderit që jeni së bashku me ne. Atëherë po e nisim pikërisht me juve. Azdra, një ditë më parë keni ngritur një çështje duke potencuar pikërisht atë se çfarë parashë dhe kurrikula e arsimit në Kosovë, nxënësit i njohin dhe të shprehin dëshirat seksuale, ndërsa mësimdhënësit obligohen të ndajnë përvojat e tyre seksuale. Si e keni komentuar këtë? Mendoj që kjo kurrikul e arsimit është një kurrikul skandaloze, për shkak se politika dhe orientimi vlerësor i saj nuk ka të bëjë vetëm me edukimin seksual sa i përket sëmundjeve, sa i përket abstinencës, pra mësimit se si të ruhen për të mbijetur shtatzën, për të mësuar sëmundjet e cilat mund të bartën si rezultat i akt marrëdhënieve seksuale. Mirë po, kjo në vetvete përmban një ideologji liberale e cila ka për qëllim që të shturë fëmijët nga kufizimet edhe nga turpi moral, sepse përmbajtja e saj në esenc nuk është edukim mbi bazën e vlerave se ajo çka i duhet shëndetit emocional dhe fizik të fëmijëve. Pse çfarë mendoni ku është gabimi këtu dhe çfarë i duhet shëndetit emocional dhe fizik? Nuk, kjo nuk është gabimi, po për mjaft shpjegu qytetarëve edhe prindërve se çka është konkretisht kjo, materialet janë nxjerrë. Dhe do më thonë në këto materiale na kemë përmbajtje ku teksohet se fëmijët duhet i njohin dhe të shprehin nevojat dhe dëshirat e tyre seksuale. Shtrohet pyetje çfarë dëshira seksuale mund të ketë një fëmijë në klasë të parë, 2-3. Në këto kurrikula janë kurrikula të arsimit për edukimin seksual, e cila kurrikula, se tash më jam shpjeguar qytetarëve që janë kurrikulat. Kurrikulat janë objektiv politikat Ministrisë së Arsimit, të cilat përcaktojnë objektivat, temat, lëndë që mësues të dashëmtor do të më jam mësuar fëmijëve. Pra fëmijëve do të më jam mësuar çit çështje mësimore në shkolla. Këto mësohet që nuk ka trup femëror dhe mashkullor, po ka trup unik. Pra domethënë një fëmijë brenda vetes mundet muni edhe femën edhe mashkull. Mundet muni çush don. Këto fëmijë mësohen që kanë një seksualitet biologjik të lindën, domethënë bazë të organeve çush. Pse e parazgjikoni këtë gjë, sepse edukimi seksual normal bazohet në dy gjini, femërore edhe mashkullore. Dhe besa tjetra? Po mirë dhe, apo ju po e thani që do mësohet në shkolla, ju po e parazgjikoni që do mësohet në shkolla që fëmiu të ndjetë qoftë femër, qoftë mashkull, pavarësisht gjinisë që e ka. Pse duhet ta parazgjikojmë një gjë të tillë, pse s'duhet mendojmë që edukimi seksual është i domosdoshëm për secilin fëmijë? Po, bëjmë edukim seksual. Pse thoni ashtu? Po, sepse kjo nëse ti mëson për shembull që ka një fëmijë mund të muni brenda vetes tjetër nga ajo që ka, çfarë edukimi seksual është ai? Sikur ti më thon dikush fëmijës tonë, më thon në trupin tonë mund është muni tjetër nga jo që i e qikë, mund është muni djallë, ose muni të kondër tënë. Kjo s'ka të bëjmë edukim seksual. Nga një mendim edhe nga tëftuar asilat i kemi live, Linda Pano si dhe Nertila Agjia. Linda Pano, atë nga të rego mendimin tuaj rrët kësaj që ne jemi duke biseduar këtu në studio. Përshëndetje. Përshëndetje. Unë në fakt nuk ju shof, por e martë të mirë qënë ide në prezencës time aty në studio. Ideja është kjo, përse kërkoni të qëmtoni ëndrat fëmijëve shqiptarë, qoftë në Kosovë, qoftë në Shqipëri? Përse nuk ja lini domenin e edukimit seksual prindërve? Përse mendoni që ju jeni më të aftë për ta bërë një gjë të tillë se sa vetë prindrit? Mendoni ju që prindrit janë të aftë dhe ka një komunikim të mirë të lirshëm me fëmijët e tyre? Absolutisht që po, absolutisht që po. A kemi përvoja të mira dhe të kaluarën? Pa tjetër që po. Unë kam përvojën personale me fëmijët e mi. Edhe jam e sigur që ka plot fëmijë, plot prindër shqiptar të Kosovës apo të Shqipërisë që janë në gjendje të mësojnë fëmijët e tyre edhe me edukimin seksual. Pse kërkoni t'ja merrni këtë domain prindërve? Ndërkohë që është domeni tyre, pse kërkoni të hyni në domenin e familjes? Ideja është që duke çbër fëmijët, duke i orientuar fëmijët në drejtime të tilla, sepse ne po diskutojmë aty sikur zotria më përpara diskutoi sikur ai nuk e di që në botë tani flitet jo thjesht për dy gjini, për mashkull dhe femër, po flitet edhe për gjini fluide, që ti nuk e di se si ndihesh, nga një herë ndihesh mashkull, nga një herë ndihesh femër. Fëmijët janë si sfungjeri, çfarëdo që t'ju mësosh, ata do ta thithin dhe do ta përvetësojnë. Përse kërkoni ti të orientoni fëmijët? Bota dhe koha është e vështirë mjaft. Pse kërkoni t'ua vendosni dhe këtë barrën tjetër mbi shpinën e të vegjëlve tanë?
Unë e kam bërë shpesh këtë si thirrje dhe dua ta bëj thirrje edhe për institucionet në Kosovë. Lërini fëmijët shqiptarë rehat. Mirë, zonja Pano. Nëse keni ndërmend të mësoni në përshkolla, mësojuni matematikë. Mësojuni gjeografinë, mësojuni historinë, mësojuni si ta duan vendin e tyre, si ta duan Kosovën, si të qëndrojnë për Kosovën. A nuk ka pak halle Kosova që tani kërkoni ti ç'bëni dhe brezin e ri? A nuk ka pak probleme në këtë kohë që kërkoni ta ç'orientoni brezin e ri? Sepse për mua ky është ç'orientim dhe është ç'orientimi i qëllim, është agent e qëllim. Për të çbërë të ardhmen e Shqipërisë dhe të ardhmen e Kosovës. E qartë, zonja Pano. Kjo nuk është vetëm një agent lokale, unë e di që kjo është agent botërore. Do të rikëthemi për sëri të kjo, vetëm dua dhe një mendim nga Nërtila Haji, asë në po ashtu kemi në lidhje direkte, të shumë dhe mendimin e saj lidhur me këtë qështë që po flasim të në studio. Nërtila. Përshëndetje të gjithë, përshëndetje dhe njëherë, së pati vlerësime për teme të gjendur, sepse së mua personalisht edukimi dhe drejtë cila garantohet me kushtetut pra arsimimi, dhe po flasim për arsimim, pa tjetër që në gjithë moment duhet garantuar në formë të pa kushtetuar, pra si një drejtë. Pastaj, saj përket specifikimit dhe edukimin dhe menaxhimin e tij që është sistemi arsimor, kjo pastaj të në përdu diskutuar. Në mendimin personal, e konsiderojnë që seksual, pjesët cilit janë të mbi në biseksin, pra jo të tjeshtë edukata seksuale në tërsi, pa dyshim që është një edukim që për mua pasit mësohet gjua shqipe, është madje lënda e parë që duhet jetë. Lënda e parë. Po, në formën më cilësore të mundshme të metodologjive arsimore, pra të metodologjisë të mësuarit. Unë nuk po them tani që ja jonë pas gjuhës shqipe duhet të mësojmë Kamasutrën, sigurisht që jo, po nuk po dëgjojmë në lidhje me kurrikulat, dhe jam shumë dakord për pjesën që mësuesit, dhe unë as nuk e di se si do të jenë specializuar këta mësues, të ndajnë përvojat e tyre seksuale, këtu nuk jam dakord, por sa i përket rritjes së metodologjisë mbi drejtën, mbi edukimin seksual, pa dyshim madje këtë lëndë nuk do e bëja vetëm një herë një javë, si që nga bëni ne më herët, nuk e di për momentin sa herë një javë dhe të frotë, por sa më shpesht jetë mundur për arsye se bota si që po përbalët me këto agenta që u cilësuan nga bashkëforësit, bota po përbalët me një armik shumë të madhë në aspektin e mos menaxhimit të informacionit, pra dhe të dijes në mënyrë si ofrohet dija, e cila është teknologjia. Pra, nga rrjetet sociale, nga interneti e tjerë, fëmijët mund të marrin çdo informacionit mundshëm të pakontrolluar. Dhe pikrisht në këtë pikë mendoj që duhet ndërhyjë sistemi arsimor për ta menaxhuar informacionin në varësi të zhvillimit psikologjik të fëmijëve. Çdo gjë që fëmia im mund ta bëj ose mund të rrezikohet prej saj, pra si praktik, si jetë e përditshme, për çdo gjë duhet të ketë informacion fëmia im. Dhe kjo është kryesorja për momentin. Atëherë të marrim dhe një mendim nga Sueda Jusufi, ligjëruese e lëndës edukimit seksual, e cila është bashkuar me ne në studio. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, faleminderit. Kërkoj falje fillimisht për vonesën, po duke ditur trafikun e ngjeshur në Prishtinë, edhe pse unë isam pak herët, po çam me posën rina me kohë. Faleminderit shumë. Po edhe pse nuk isha me kohë edhe me ndëgjoj opinionet e ndryshme të kolegëve këtu prezant, po ashtu edhe në televizion. Unë jam mësimdhënëse e biologjisë, edukimi seksual trajtohet në landën e biologjisë, qysh nga klasa e 6, po tani edhe në vazhdimësi në klasën e 7, 8 edhe në 9, po në kapituj të veçantë të edukimit shëndetit reproduktiv dhe edukimi seksual. Edukimi seksual parashihet në kornizën e kurrikulës Kosovës, duke pa edhe me kompetencat të cilat i ka kurrikula e Kosovës. Me theks të veçante kemi qytetarin i ndërgjeshëm edhe individ i shëndosh. Dhe me thanë, në përmbajtit të 6 kompetencave, i kemi 2 që janë qytetarin i ndërgjeshëm edhe individ i shëndosh. Kur fillon edukimi seksual në shkolla, sepse këtu më herët u potencua që fillon nga klasa e parë, që të flitet rreth kësaj teme?
Nuk është e vërtet, mësohet të shoqëria dhe mjedisi, po mësohet për shambull për ndërtimin e trupit, pjesët fizike, të ketë një uri, dhe me thanë, të ndërtimit anatomik, por jo në mehime detajesh, sepse terminologjia të cilën e ka anatomia dhe fiziologjia njerit nuk përputhet me moshën që e kanë fëmijet. Mirë po, edukimin seksual, për deri sa trajtohet si lanë biologi, dhe unë si mdanë se biologjisë e kam vrejt që nuk është mjaftushme për me marrë informata sa do pak si do mas në periudhën e pubertetit dhe adoleshencës. Dhe unë si mdanë se duke pa këtë nevoj që duhet pa tjetër si rezultati mungesës e komunikimit prend fmi, kom pat nevojshme që të rishikojmë një mundësi që të ashtojmë si landë, jo obligative, për në kuadrë të mësimit me zgjedhje, që kurikula e Kosovës e parashet është edhe në katalogon e kurikulës me zgjedhje. Dhe unë, para se me fut në katalogon e kurikulës me zgjedhje, fillimisht e kam bërë një projekt propozim, me idejnë që si të shkojmë, dhe me thanë qysh nga viti 2018, veç unë e legjëroj këtë lanë, e vendosa me i din tek drejtore para qitin e këshilin drejtus, këshilin drejtus e i shkollës e aprovaj, dhe me thënë si kërkes, pavarësisht edhe pse ishte pak hera par. A ishte tabu dhe se kam pranu dhe vetë prind drejt fëmijët, so asë gjedhra të lëndë me qenë, se nuk është obligative për lëndë zgjedhore? Po, tek ne enda është tabu, sepse edukatën seksuale njojnë vetëm si jakë seksual, nuk kanë informata shtesë sepse kryon jep avci një uri për një jetë qëndeshme për mirëqenjën e të rinjëve tanë. Unë në kuadrë të kësoj lande, në momentin që qëllimi i edukimit seksual është që kemi një uri në shëndetin riprodhus, kemi një uri për fazat e adoleshencës edhe pubertetit, për infekcione seksuale është trajtushme, që dhe me thanë trajtohen këto tema, por jo vetëm për jetën seksuale, dhe me thanë në bas të kurikullës, parashina dhe kompetenca, që të arrinë rezultatet në këtë landë. Sa janë nga qëmë si më dhonësit e Kosovës që me bo një gjotë tilë? Këpse këtu kemi dhe vetë asdrinë në cili kanë zerur disa pjesë të kësaj kurikullë, të lasë sigur që mundesh edhe me i potencu vetë. Okej, me thanë drejtën në momenti që kom filluan në vitin 2018, nuk ku marrë informacione që dikush e ligjëron këtë landë, edhe po ka qenë dëshira dhe vullneti im për të qenë e gatshme me ligjëru, pavarësisht para gjykimev që kanë mujtë me qenë në shoqërin tonë, mirë po, kure kom pa që kam përkrajen nga këshili drejtusi shkollës, këshili prenderve, edhe pse mos tjetë diçka e re për fëmijet të mësojnë edhe të kenë informacione bastë paktën për mirëqenjen e tyre. Asdren, atër, qëfar tjetër kanë barë mësim lëndësit, apo si obligem ata cilët të digjerojnë këtë lëndë? Po, jo këtë lëndë, sepse kjo në realitet edukimi seksual është politik, është kurrikul, e cila përfshihet në disa lëndë, biologjia, njerëzimin e mirë po, janë disa aspekte që unë konsiderujen mjaft kritike, sepse në esenë qëllimet nuk janë shëndosha. Sepse unë pajtona që mësimet cilat kanë qëllime shëndosha në atë kuptimin moralisht pranume, fisnike, që fëmija me njoft shumë aspekte biologike, anatomike, të funksionimit, sëmundjet e rëzikshme, rëziqet e shtatzanisëshme, krejtë këto janë regullë. Forma tira, mirë po në esenë qëllimet fisnike nuk janë gjitha në këto materiale. Për shumë, vetëm pizike, disa që i kom konsideru ma kritike, për me të regu se qëfar nivelli, qëfar qëllime kanë këto kurrikula në esenë. Këto imësojnë fëmijët që strukturat e familjes janë ndryshme. Dhe më thonë, me njëherë dëshirojnë mishë qërë ditë që ka non, bob, ka non, non, bob, bob. Pra nuk është struktura familjes strukturë tradicionale, që unë mendoj që është e gabume. E dyta, këtu fëmijëve pra më klasë të pestë, mësuzve, u dhëzohen, mësuz të asë arsimtartë, që me imësu fëmijët me lujt një lojë si të verber, edhe me imbyllë sytë, edhe 5 minuta me prejkë trupin e shokot ose shoqës, edhe me pastaj me prejkë gjithë trupin, edhe pastaj me shpjegue se qka djinë. Më në kjo është në klasën e pestë, e kom edhe faqin 122. Masanajt një fëmive për me i thyë kuptimet normalit shëshnis, në bja se qka është gjinia,
tentojnë mi stigmatizu prindrit, duke i gjyku gabimesh, duke thonë që i prind gabimesh, veprojnë, paragjykojnë mbi baza gjinore, kur ju blejnë fëmijëve ngjyra mbas gjinisë, për shembull vajzave ngjyrë të kuqe edhe ngjyrë rozë, edhe lodra kukla, e djemve për shembull automobila dhe armë, edhe ngjyrë të kaltër, sepse kjo është paragjykim mbi baza paragjykim gjinor, sepse fëmia me rritjen e tij mundet me pas identitet ndryshe nga ajo që ka prindi e ka orientuar fëmin. Dhe më thonë, babës edhe nanës, i emësusit, do të me emësu fëminë që baba e, jo, djallë, ty nuk ka, zbën me të blej automobil, se ti kur të rritësh, ki me kuptu që i mundesh me pas një seksualitet ndryshe nga i lindur. Po, a ndodhë kjo, a mund të kuptaj? Po, kjo, nuk mund të kuptaj. Ndëgjëm, unë e mendoj që kjo është e pa pranushme se s'ka kuptim tjetër, kjo është për mu ojen dy biologi, është veç një dy gjinien, mashkull edhe femë, nuk ka tjetër. Vetëm një pyetje kam unë. A e parashikon kodi familjes në Kosovë që mund të ketë edhe lloje të tjera familjesh përveç kësaj që ne njohim? Jo, familja është bashkësi mes dy personave të gjinisë kundër, burr edhe grua. Atëherë si është e mundur që Ministria e Arsimit të shkeli kodin e familjes dhe kushtetutën e Kosovës? Është e mundur sepse agjenda liberale, ultraliberale, sponsorizuese e kësaj kurrikule është më e fuqishme se sa Ministria e Arsimit në këto çështje. Mirë, të marrim edhe mendimin e Arlindës. Atëherë fillimisht unë doshta me nasaru avokati çka quajnë moral edhe çka është turbi moral, se kjo terminologji ka të bëjë më shumë me terminologji fetare dhe tash që na tha avokati ma shumë ka të bëj me ideologji ekstremiste fetare. A ka vend për me diskutu qashtje në lëndës edukimit seksual? Po, ka vend me diskutu ligjerusit, kush ka mi ligjeru ato? A mendojna që janë të af me ligjeru një lëndë të tilë? Këto ka vend për me diskutu tutje. Po, për ndryshe, ne i njohim edhe gjini përveç mashkullit dhe femën, kemi edhe orientimin homoseksual, po homoseksual, transgjinor. Këto gjitha këtu janë përshim në kodin e ri civil që lista e zotit Bity që tash po refuzon me i votu në kuvend. Po besoj që këto... Zotit Bity që endë nuk është deputat i Po, po, e ka përkro, e kemi gazmend, janë të tjerët, po. Për cilin ka bo fushot tjash zakonshme, edhe për orë, për vokrën, gjithashtoj, cili ju ka dolpi projekcione ftyne, edhe është bo zëmës minister, dhe tash ju ka dolpi ati grupit gjemat livit që kanë qujtë, edhe u bo zëmës minister, mos për interesën, as kodit civil, as shamia, as kë... Lista familja e këto të tjera. Mira, keni një mendem, zotre, bitu që rëtë asaj se e njëse Arlindi se qëfar e potenës... Po, moral, qëa quaj moral? Moral është tërsi e vlerave të brendshme me cilat një shoqni ose një individi konsideron si të mira, mbi bazën e saj gjykon diçka që ka është e mire, që ka është e keqe. Moral ka se cili njeri, mundet me pas bazë të frimzimit e të formimin ndryshme. Për shumë, dikush të në e kom traditën babë e babë gjysh, i kom, ma kam su babë dhe babë gjyshi që qëka është e mirë, qëka është e keqe. A po të bëjmë roli me orientim seksual? A për në pytje. Po, ta vazhdojnë, një përgjigje, po. Njeri ju, naturisht që është qenje dhe morale, sepse ka një kod branshëm blerave, me cilat a i gjykon shëqni. Tash, unë e kodin tem të vlerave që e kom, me kodin tem të vlerave që konsideroj që... Kushe përcakton ato vlera morale? Përcakton vetë shëqnia, e përcakton vetë individin, nuk ka imponim të dhënë shumë për këtë qashtje. Tash, shëqnia, unë e di që na kjo nuk është unik, por shëqnia në ato që ka unë e përfatsoj dhe që ka mendoj, e argumentoj politikesh, konsideroj që një piesë shëqnis, nuk mund them gjithë, pajtuan me këtë qasje, edhe konsiderojnë të pa pranushme, po s'ka më në statistika, së përqenë. Shëqnia jonë ka qenë homogene këtë qashtje, tash modernitet. Nërtila, po jë dëgjohet? Nuk jetë, tani, jemi përbalë dhëta dhe prënsileve kuajtëra elektorale, po jo. Kam një pyetje për kandidatin, një pyetje dhe për dhe nëse mundëm, që ta kuptoj edhe në mirë qasjen e vlerës morale. Zoti avokat, po ju them këto momente. A me ndoni se këto vota që meren nga familjarët që jetoni diaspor, pra që më si finit në diaspor, shumë shqiptarë të Kosovë, jetoni diaspor, për të të marrë vota politikanët të cilët më pas sigurisht kushtëzohen për drejtën e përfaqësimit ose jo.
pa llogaritur vlerat morale siç mund t'i konceptojë një shoqëri tjetër në Gjermani ose në Finland ose diku tjetër ku jetojnë fëmijët e Kosovës. A mendoni se kjo shkon për shtat, po themi, logjikës tuaj dhe arsyetimit tuaj mbi vlerat morale, po themi të familjes shqiptare në Kosovë, në qoftë se shumica këtyre fëmijëve çdo ditë më shumë porriten jashtë Kosovës? Si mu paraqitoni tani edukimin që merr një fëmijë dhe metodologjinë që merr shtetet e tjera të Europës, po themi, dhe pastaj vjen dhe voton babai i tij apo i saj në lidhje me ligjet që ju do të konsultoni dhe do të miratoni në kuvent? Nuk e di, kemi të qartë pyetjen? Unë pe kuptoj pjesërisht. Ne qëndrimet tona politike kanë të bëjnë me realitetin politik që është vendin tonë, sfida të cilat i ka Kosova. Edhe këto sfida... Po, të vjerëni nga shqiptarë të Kosovës që jetojnë jashtë dhe edukojnë fëmijët në sisteme të ndryshme arsimore, qoftë edhe në lidhje edukimit seksual. E qartë, ne nuk kemi kompetencë politike që t'i ofrojmë diçka lidhur me këtë temë atyre që jetojnë jashtë, sepse ata i kanë fëmijët brenda atyre sistemeve dhe kanë pak ose heq fuqi që të ndryshojnë sistemin e vlerave, sistemet arsimore, sistemet e edukimeve në ato vende. Na konsiderojmë që... Në vitë Kosovë, si konsideroni, pa vlera morale, në të rritën dhe duan të kthehen Kosovë, nuk kanë vlera morale? Apo e konsideroni ju që ata fëmijë të cilët rritën jashtë dhe kthehen në Kosovë, janë fëmijë pastaj me vlera pa morale? Pa vlera morale, nëse edukojnë një sistem arsimor për edukojnë. Unë nuk gjykoj a kanë ata vlera morale, as kanë, sepse ata vinë prej familjeve shqiptare që pa dyshim që kanë brymosje dhe të vlera morale dhe komtore dhe patriotike. Unë e konsideroj që kjo sistem i cili potentohet që ti ofrohet Kosovës, nërsem, bi qëtë kurikull të edukimit, ka qëllime shumë të këqia për fëmi tonë, edhe shumë pjesë saj kanë qëllime pikrisht me zhvesh fëmin për turpit. Ajo që ka është turpi në edime, nuk kem nevoj me përkufizu, për shambull që ka është turpi se fëmija që kuqet ka tërpë. Në qito kurikulla fëmija mësot me vizatu organe gjenitale gjinist këndërt, edhe që me shpjegu me gjuën cilin matë në dyte një në rrugë. A mund dërhy pa? Cili është qëllimi edukimit seksual në këto qashtje? Po, tutem, Sueda. Okej, më falë, nuk për e njofë edhe kështu, edhe nuk për e dim dështë ashtë të shrydzu, dështë edhe foltorën që me folë kundra edukimit seksual. Mirë po, në për të bëjnë një pytje, ju si ekspert jures që e ne. Si po i të rajtoni një rastet e dhunimeve, apo zimeve seksuale, apo në zënësit cilët adolescentët vazhdimisht po kanë kontakte seksuale të shpeshta, edhe pa pas informacione bazë lidhur me infekcionet seksualisht të transmitushme. Na e dim që zakonisht kove të fundit kemi rritjet madhe të infekcioneve seksualisht të transmitushme. Si rezultat i mos informacionit bazë lidhur për këto, cilat si po i të rajtoni një këto raste? Nderume arsimtare. Po, se qëllimi është ne dhe... Nuk ishe në fillim, unë e përsërita për përsërës prapë, është ta për nevojës sharimit që unë parimesht dhe ne nuk jemi kunder koncepteve të edukimit seksual sa i përket shëndetit dhe sa i përket informimit të fëmijëve lidhur me rreziqet dhe pasojat e mundshme të serioze të transmetimit të këtyre sëmundjeve seksuale. Unë e di sakt që ka shumë problematik në mesin e trimve dhe ka nevoj për informim. Mirë po, informimi lidhur me aspektet shëndetsore të shëndetit seksual dhe këto aspektet cilat unë po flasë, konsideroj që ka një dalim të madhë. Unë nuk e di ku e ke marrë këtë dokument. Kjo është kurikull zyrtore e Ministrisë Arsimin, foshin e Ministrisë Arsimin. Unë kom ndje kurikullën, jam e certifikuar për kurikull, Ministrisë Arsimit është shumë i sakt edhe strekt në varsësht tash ka shumë kompetenca, gjasht janë, në bas të kompetencave ti indzjerë rezultatet cilat ty dvinë gjatë oreve mësimore. Nuk është e vërtet që kurikula parashet që me qitë në zonësin para edhe me identifiku organet riprodhuse. Thash, se nuk përputët terminologjia me moshën që e ka. Është faqja 74, klasa 8. Ata duhet të vizatojnë organet gjenitore femërore, fotografi, edhe kërkoni për nëzëzve që të diskutojnë grupe dhe që kruen në njëtën fletë. Gjitha hamra me organet gjenitore që i kanë dëgjuar ose i kanë ditu në gjuën e fëmive, në mjekësi vulgare, fjallë të sakta për të rritë. A kam të drejtu në të një trupin tem të di shqecimet seksuale si pëndodhen gjatë periudave zhvillimit jetës?
A e kam për detyrë, që që kena mësu në kohën tonë? Që që kena mësu? Pikrisht kjo është pyetja. Shqetësimet seksuale në periudhën e pubertetit edhe në periudhën e adoleshencës dallojnë, se periudha e pubertetit është periudhë e ndryshimeve të mëdha fizike e trupore. Është periudhë konfuze, shqetësuese, është periudhë fantazive, iluzioneve, ndërsa adoleshenca periudhë që gjendjes emocionale më shumë. Tash nën gjenerata jone kemi kalu këto periudha me shqetësime pa ditë ndonjë informacion bazë, çka të ndodh me trupin tim. A jam normal unë të zhvillua ju, a kam drejt me ditën për mirëqenien time? Denisa dhe Linda Panu, cila është pashtë në lidhje direkte, na tregoj që kjo imbetet barë familjes më tepër që të edukoj fëmijët në aspektin seksual. Mirë po, ta inkuadrojmë dhe atë, sa pysim se është turp Linda që fëmijët të mësojnë edukimin seksual në shkolla. E di për çfarë më vjen keq mua? Më vjen keq sepse nën këtë koperturën me idenë që po mësojnë fëmijët që të tiruaj nga sëmundje seksuale, fusim brënda gjitha gjendën. Unë kam një pytje në fakt për mësusen që është aty. A pytët ju bordin e prinderve për para se ta bëni këtë zgjedhje frikule? A ishte dakord bord? A keni, a funksiononi ju, se unë në di nëse funksiononi në Kosovë me bord prindrisha po jo në përshkolla? Dhe a janë prindrit, kanë djeni prindrit se qëfar po ju mësoni fëmive të tyre? Dhe kanë dënë ata konsentin e tyre, kanë dënë dakordsin e tyre? Zonja Linda, fillimisht unë e cika në fillim të takimit që unë si mësim dhënëse kam hartu projekt propozimin e Landës në kohë dërë të mësimit me zgjedhje. Edhe kam dërgu në drejturi, pasaj drejturi me këshillin drejtues të shkollës dhe këshillin drejtues të prindërve, kanë dorëzu dhe kanë prezentu qëllimin e projektit cilën do të vazhdojmë për vitin akademik të arshëm. E kanë po qëllimin, e kanë po rezultatet edhe me knatësi e kanë pritë të gjithë. Do thotë, në Kosovë përveç këshillit të arflasve, është po flasë prindërve. Po flasë për shkollët, po flasë për shkollët. Po flasë për shkollët. Po flasë, jo, jo. Se më zonjë, sepse të mësosh ti fëmive, ose të lejosh ti dy nxënës të prekin njëri tjetri. E po mirë, Linda. Jo, jo, jo. Linda, t'lutem, të vërtet. I ke dënuar privatësin, e dënuar privatësin. Të shpesha kjo Kosovën se Kosovë pido këtë qëtë. Linda, lutem, a na të gjohën, Linda? Tirana, Iraka. Do të shikon njëri tjetrin si objekte seksuale. Linda, a po më të gjohën? Një koma më shumë. Linda, a po na të gjohën? Që ne po diskutojmë tani në studio. Linda, lutem, a po na të gjohën? Nëse të vërtet, është... Nuk ju dëgjoni shumë mirë në fakt. E po, atëherë, për arsye që s'puna dëgjoni shumë mirë, ndoshta është më mirë ta dëgjoni edhe vetë arsimtarën, sepse ju e keq kuptuat. Ajo që flitet në kurikullën e zotëria Azdrenit nuk e praktikon. Jo, nuk keni përpara, ju është kurikullën e Ministrisë Arsimit, më falë, Azdren, nuk e praktikon Sueda. Jo, absolut. Unë, ajo që ka duat të them, duat ju japë vetëm një ecurit të zhvillimit Landës mësimore, cilën unë vetë e zhvilloj me nxënës. Unë du me thonë që pëm vjen mirë që prej viti 2018 unë jam ajo e cila kom ligjëru e para në nivel vendit pa ditë informacionë, nuk mëj me thonë e para prap shumë me kuptimin e plot, mirë po pas informacionëm cilët i ku marë edhe më kanë dëgju, do me thonë që kum dalë publike që po e ligjëre këtë lanë, vjen mirë që kam mësim dhënës kolegë bashkëpunus, kanë kërku pa hezitim e kanë marë materialin edhe prap janë tuk e zhvillu në përshkolla. Unë do të shqytimi lindës është se a i preke... Prapa mendimi, a jeni pjesë e fondacionin shoqërie e hapur ose organizatave të tjera që kanë për zemër këto lojë? Jo, jo. Unë jam e të rinda dhe të regojë se si është edukimi që ju e bëni, sepse ka po mendojnë që i fëti fëmijët të prejkën me zveta. Edhe ligjvënësve në Kosovë. Nëse mendoni që do t'i ruani fëmijët tuaj dhe këto agenda nuk do t'ju afrohen fëmijëve tuaj, gjë që unë dyshoj që kjo do të ndodhi, sepse në që se i keni në shkollë, pa tjetër që do të preke dhe fëmijët tuaj, mbani mend që nuk jeni votuar vetëm për të kujdes për fëmijët tuaj, jeni votuar për të kujdesur për fëmijët e Kosovës dhe për të ardhme në Kosovës. Që që ju lutem, Linda, a mund më lejo shpak flas lutem? Mendoni, Linda,
Unë nuk e njoh kurrikulën në Kosovë shumë. E, por derisa nuk e njeh, nuk do të më dhanë paraqitje, lutem. Po unë njoh çfarë po ndodh në Amerikë. Jo, jo, flasë për Kosovë, lutem, Linda. Unë njoh se si fëmijëve po ju mësohet në për shumë shkolla. Okay, zonë arsimtare. Linda. Për shumë shkolla që kanë lindur në trupin. E kuptuam qëndrimin tënd. Po. Pajtohemi deri diku me qëndrimin tënd, Linda. Në për shkolla ju është vendosur edhe ai vendi ku kryej nevojat qent apo macet, sepse fëmijët ndjen jo, që Linda, prandaj diskutojmë lidhje me këto gjëra sepse është diçka e re për shoqërinë tonë. Është shumë e limituar, Linda, lutem. Ju masa për të praksuar. Hajde që kemi mor. Që mos të qëmtojnë të ardhmen e Kosovës, edhe të ardhmen e fëmijëve. Unë do doja të pyes arsimtarën, a i mësoni fëmijët për orientimin seksual, me qenë se jepni edukim seksual si lënd, edhe si e bëni atë formë në qofë se e bëni? Ndëgjom, qëllimi i lëndës nuk është vetëm të orientimin seksual. Se ata në momentin që... Dje që esenca e kësaj lënde është mbrojtja nga sëmundjet seksualisht të transmetushme. Dhe po ashtu, shtatë zanje e hershme që... Pa planifikimi familjar. Nuk trajtohen temat lidhën me orientimin seksual, por nuk është... Si trajtohen? Trajtohet për shambël identitetin gjinor, si e kuptani orientimin seksual, që ka nën kuptan, dhe si e zhvillon ti në mënyrë më të shëndetshme, do me thënë, jetën tënde. Orientimin seksual më së shumë ti e shohen, do me thënë, me ngjyra, por... Dalot, fakt në periudën kër ne njofëmi periudat e pubertetit, aty veç e din orientimin seksual. Nësë jem të të kuptu që shto, po si tem... Se kjo është qështja edhe e asdrenit, edhe e anës tjetër njerëzit që kanë familje tradicionale. Ndëgja, të ne në familje shumë mungan komunikimi. Këta e mësojnë. Mungan komunikimi se gjatë shtjelimit të temave që unë i zhvilloj, gjatë orve mësimore, para prakesht, ne marim pak mendimet e këndzancit. A keni ndëgju ndo njëherë për këtë smundje? A keni ndëgju ndo njëherë shtazanit e parakashme, qka sjele? Kjo është një aspekt, arsimtore. Këto në kurikula qartësisht, thotë, du të mjë mësu fëmijëve, që seksja tjetër shka, gjinia tjetër shka. Seksja është i lindun, gjinia është orientim cilin fëmija në fëmirin e mesme dhe në adoleshencën e hershme mund të zbuloj dhe mund të dalë ja out of the box, jashtë box, jashtë dolopit edhe me zbulu vetë vetën. Jo, nuk mësojna. Këtu mësojnë fëmijit, nëzitën thëtë, arsimtarit i thëtë, mësojnë i fëmijit, lojrat seksuale, thëtë, përmes lojrave seksuale, fëmijit me bu udhtime zbulu se në klopa. Jo, së është e vërtet. Këtu mësojnë, po është e vërtet. Une nuk e mësaj, une nuk e mësaj. Ani të se mësojnë e mbyllë këtë kapitull. Jo, së është Gjënërata jam, arsimtari biologjis, në gjënëratën tam, arsimtari biologjis, kapitujt përshënditin në riprodhuse dhe edukimin seksual e kam byllë, na i kemi kalu atë mësime pa e dit informacionin bazë. I kemi kalu. Tash na, a me vazhdu me qata vazën e njëtë? A me vazhdu? Vëqë për ta shpjegoj diçka, për me tregu që kjo është veç pjestresht edhe pajtona plotësesh me zonjën nga Shqipëria që tha, qëllimisht, do më thonë, nëmën të edukimit të shëndetit, do më thonë, këto aspektet e shtazanisë është me mbrojtjes nga smundjet, e kontrabandojnë këta gjenë të rëzikshme. Qërë këtu ju mësojnë qëka është gej, ju mësojnë qëka është transverzet, ju mësojnë qëka është gender queer, ju mësojnë vetë vlerësume. Fëmija mundet me pas një gjini vetë vlerësume, me ndryshu emnin e gjinis, edhe me kalu në për terapi hormonale, edhe me ndryshu seksin, me shrajt, ndryshojnë karakteristikat seksuale. Që e kërë ki? E ki në poqe 95-96 në Doracokun e Ministrisë Arsimit për Edukimin Seksual për klasën 10-12. O, është e vërtet, po nëse se ke lezu, për se kumë lezu. Jo, në e kërë lezu edhe praktikaj. Mirë po, në cilën kompetencë, hajtë gjemi a kompetencën në basë të cilës kompetencë? Në basë Doracokut Edukimit Seksual klasës 10-12, është zyrtare Ministrinë Arsimin, faqën e Ministrisë vitin 2023, qajë që i punan jo. Ajo i ka 400 faqe, po të thuj që nuk e kumë letëzu, edhe mos thuj që nuk e gjithësansë. Jo, e kemi praktiku, mirë për nuk është të vërtet që në nëzënë që të orientojmë në mënyrën që shpo thute.
Unë këtu mësu, si arsimtari mësohet, thot mi tregu përvojat e veta, mi ndo përvojat e veta seksuale, me shpjegu aktin... Mësë ndonë si me ndo përvojën po, që ku e ki... E vete seksuale, po, i stimulën, po. Po, si të e kështë përdojnë funtore, ja, nuk jem... Nëse dikosh del, thot... Dëgjoni këtë, ju lutem, nëse kjo është e vërtet, nëse e ka të shkruar, po, do ndaj përvojën e faqe 93 për klasën e 9. Kjo quhet pedofili. Po, është faqja 93 për klasën e 9. Kurrikula për klasën 6, 9, faqja 93. Nëse një resht, unë e sot, dhe kom thonë, të pavërtit, kom e dalë publikisht me kërku falje publike në faqet e mija zyrtare, se nuk gënjej, kreti kom marë kopi pas që shjen kurrikul. Këtë e në skandaloze, pra ndaj më kanë shqetsu dhe mu si prind, para se me qeni politikan. Mirë, e ti si prind, a komunikon me fëmi, lidhur për jetën seksuale? Unë fëmi t'i kom në moshë tashme, fëmi, unë e me ndërë... Pavarësisht, kur fëmi më përdu dhe... Në klasë dytë e kom djali, unë e konsideroj që fëmija për shumë prej këtyre aspekteve, për jashtë aspektin shëndetësor, fëmija kom imësu këtu me një ritëm natyrshëm zhvillimit moshës vetë. Unë e konsideroj që... Mimësu vetë? Po, jo vetë. Që që shimësën, duke pas pikpamje konservatore, mendoj që familja, prindrit e kanë rolin kryesor në edukimin e fëmijëve, jo shteti me mimësu me të shëndetë. A familje tradicionale si pas qësh? Po, unë e menoj që djali e më kurritet e të mërin kohën me një pobërtet, ka me pas babën e vetë shok, edhe baba e vetë kome diskutot, edhe kome të regua ato që ka duhet mimësu. Mirë, dua me ndimin e zonjës Nertila. Ma mirë që të ka historikisht ka qenë edhe ma ndryshe, u dosh me thirë një hoqën e katunit e me orë me të kalzuat e kërë u martu se nuk ka ditë kur gjë. Për kërë, unë e s'ko këna kërka, po jo që ato po dëni me për qëto. Po që e s'ko vendohë. Për popull temë, që më të folë për ajo. Qëllim popull temë, që dhe është popullet? Popull jam është shqiptarë që të 2 milion. Qka përfaqësan? Qka përfaqësan? Qka përfaqësan që ti ide politike, kush dënë e beson, kush dënë e beson? Po se ka besu ide politike. Po që këtë popullë jam që të ekstremin është nuk e ka dosh kur kërkush. Po përdor fjallë pa lidhje. Po që ashtu është, ekstremistë që ka me mbrojtë në? Jo, jeni kunder kodit civil. Jemë kunder martesës gjinis një. Edhe që ka dhe, a i ke po sondajët, sa përqin e popullë të kunder? 79%. A jënë që ata ekstremistë? Kështë i ka bua të sondajë? I ka bua Ermal Panduri. A i në televizora? Po, e që ka televizioni për ty? Që bon me vëtu ka dhe të herë një duri asasioni. Kush është referencë për ty nëse s'është? Po ti kallëzon kënë e përfaqësoni. Unë e përfaqësoj që kjo ide për mua e papranueshme, kushdo që e beson, unë nesër kam mbrojtur çfarë. Se ju i keni listën e juaj që keni kandiduar për deputet, i keni do ish deputet lëvizës e Man Ramoni. Po, e vërtet. Ata kanë pasur qendrim parimur kundër krejt qytyne, kundër dënimit anonim të gratë që s'dojnë me pas burra, nuk dojnë me pas, do më thonë, fëmi si rezultati marrëdhënies, po dojnë me pas, me marrë për donatorve anonim e lindë fëmi pa babalar, jetima me babalar, që babalar t'i kanë dikon, po s'din ku i kanë, jim kundër surrogacis, që gruja shqiptare mu këthy një fabrik, që lindë fëmi për dëshirat pasanikave, jim kundër martesës gjinit njët, përshka që i konsiderojnë me papranushme si e drejt në hapsirën publike. Pse në hapsirën publike, pse ti mundesh me do në hapsirën publike? Jim kundër kësaj kurikulli, jim kundër ndryshimit gjinis. Na jim kundër këtune koncepteve moderne dhe degeneruse. Lutem, po, Nertila, të lutem, duhet të bisedoj me juve, a duhet të qëndroj me ndë tek familja tradicionale? Ne duhet të qëndrojmë tek edukimit dhe informacioni i plot, jo vetëm si është në lidhje me përandalimin, por edhe me zhvillimin, me dinitet, dëgjova gjitha këtëra këtu, dhe nuk e dëgjova në asnjë moment fjalën dinitet, se edukimi seksual ka të bëjë edhe me dinitet. Dhe zotëria, po thoshë pak më përpara, do jenë shok me diamantin. Me vajzat, kush do jetë shoqe nëse nëna i thotë turp dhe baba turp? Kush do jetë shoqe me vajzat shqiptare? Do jetë shkolla, edukim, sepse është vajza dhe nga shqiptare, nga përgjithisht kanë turp klasën, pra janë pa edukuara në rrëdhë parë nënat, jo të janë të vetëshme, për pruaj të fëmijën e tyre, por mentaliteti i konservatorizmi radikal i Shqipëri, po thonë, ka bërë që të mundohet të refuzohet marja informacionit më të nevojë për të mështën. Dhe për të edukatë, po ato, vendimi tim nuk më të vetë sunës vetën të rëqije, por të në duke të përpësikua, duke në zonë tim, nga mjetët, nga bjetëtët, nga psikologët, dhe ekspertët të paradisë.
Vetëm t'ju bëj qartë që jemi drejt fundit, kështu që dua edhe nga një mendim të fundit. Okej, vish dua ta ndaj një përvojë lidhur me komentin e fundit që dha Zonja. Pikërisht pajtohem kur thot kush bëhet shok, po nëse ti nuk i jap informacion ose heziton, je i turpshëm, do të thoni anashkalon temat lidhur me jetën seksuale. Po duhet ndani përvojë që na e dim që në periudhën e pubertetit hym disa hyn me vonesë, disa më herët. Mirë po, unë e kom pas raste në gjatë ligjërimit, kom pas raste që nxënësja nuk e ka pas, do me thonë, ciklin menstrual në atë periudhë, edhe ka pas shqetësim pa e diskutuas me prend, do me thonë se nuk ka pas qasje të komunikimit me ta, ka qenë tim tabu, pas ta i lidhur me infekcionet, nuk do thotë vetëm infekcionet seksualisht të transmitushme, se kemi shumë infekcionet që bartën edhe pa kontakt seksual. Mas të harrojmë këtë pjesë. Infekcion urinar mund të ketë, do një infekcion, edhe procedurat si duhet vazhdojmë tutje cilat janë, mjafton një analizë shumë e tjeshtë që mundemi me vazhdu tutje. Besoj që këtë bisedë ta vazhdojmë edhe një ditë tjetër, me qenë se nuk kemi më te për kohë t'i dedikojmë kohë televizive. Linda, po e shoqë që dëshironi të reagonit, lutëm për fund, pa tjetër. Jam shumë e lumëtur që në Amerikë, kjo rrymë po ndryshonë, edhe presidenti Trump që ka fituar, ka thënë që nuk do të ketë më në përshkolla një marrëzi të tillë, do të ketë vetëm dy gjini, mashkull dhe femër, dhe kjo gjini përcaktohet në momentin e lindjes. Dhe kushdo që do të mësoj fëmijëve një gjë tjetër, një gjë ndryshe nga kjo, atëherë do të humbasi licencën dhe vendin e punës. Okay, unë mendoj... Lindës i bashkangjitëm në këtë mendim duke parë deklarimet e zotri Trump i cili thotë se nuk do ketë më 4 banjo në restoranët e Amerikës për do ketë 2 banjo për 2 gjini atë mashkullore dhe atë femërore. Unë mendoj që edukimi seksual është i domosdoshëm qovë nga prindrit për qovët edhe nga shkolla, por shumë e rëndësishme si kur në çdo gjë tjetër është qasja. Sepse ka rëndësi se çka duam t'ju mësojmë, çfarë edukimi seksual duam t'ju japim fëmijëve. Dhe në këtë aspekt, pajtohem pak a shumë me arsimtarën, por pak a shumë edhe me Azdrenin, me avokatin, t'u pas parasysh që avokatin mbron familjen tradicionale dhe ne jemi që t'kemi dy gjini, edhe si popull, ashtu mendojmë, në përgjithësi, jo vetëm si pas sondazheve, por këtë do që e pytë, pavarësisht se ata njerëz mund të kenë preferenca të ndryshme, por shumicën e njerëzve kur i pyet, ata thojnë jemi meshkuj dhe femra. Dhe në qoftë se ne dëshirojmë edhe gjinin gay ose lesbike ose ku ta dijon, ka shumë rëndësi qasja se i qasemi